Gjën Kumbullaku dhe Do Gjerga janë dy të rinj që pasi u vranë në kufi nga regjimi komunist 30 vite më parë, u vendosën në tela me gjëmba dhe u shëtitin në makinë në rrugët e qytetit, duke ngjallur terror tek pjesa tjetër e qytetarëve që të mos tentonin arratisja. Sot pas 30 vitesh familjarët e dy të rinjve janë në kërkim të drejtësisë për këtë ngjarje makabre e cila nuk është zbardhur dhe autorët nuk janë dënuar. Ministrat, kryeministrat çojnë ata me gjithë njerëzit, me gjithë njerëzit të vërtet, si kush e ka bën këtë, kush ka dhënë urdhën, kush e ka bën këtë ngjarje, kush i ka dhënë urdhën me vrarë në tela me xhembën makinë, me shëdit për Shkodër. Ja ta kam qifun me gjithë drejtën, a kupton? Se ndajse ka shkon kofi, i kanë kop gjallë. I kanë vrë, mas i kanë kop gjallë, si i kanë vrë. Kush ka më shumë përgjegjësi për këtë punë? Kena fole, kena kërkuar edhe kur kush asgjë. As i përgjigj asgjë asisten. Jo. Po ne na i vrau shteti jon, na i vrau në vëllezërit ton. A gjithë ata e vranë, shumë si janë zgjënjur. Tjetër. Jack Beçi është një hero i gjallë i cili shpëtoi për mrekulli gjatë tentativës për arratisje, ndërsa u plagos në breg. Vëllai i tij Vat Beçi u qellua për vdekje pasi ndodheshin bashkë, një prej ngjarjeve më të rënda. Përpara 30 vjetësh janë përgjakur kufijtë e Shqipërisë dhe unë kujtoj tash ata djemtë të ri. Mund të isha dhunë mes tyre, pasi edhe unë kam qenë bashkë me vllain tim Vat Beçi dhe kam ngeli plagosur nga plumët punojësve të kufirit. Historia duhet të bëhet. Të rritë sot që ikin me viz të regut dhe me biletat prera dhe shetisin gjithë botën, nuk mund të besojnë kolaj që ne, duke kërkuar lirin që na mungon të në vendin tonë, rezikum jetën, në qovë se ka patur pa drejtësi, ka patur shkeljet ligjit deri në kufirin maksimal të marrës jetës të të rive, të gjithë ata që kanë guxuar të bëjnë gjatë tila, duhet t'japin dhëgurin. Ju janë varë 17 vjeqarë, ju janë varë qiftet sapo të shfijuar, sepse donin të kalonin jetën e tyre në liri. Me sa kemi parë, nuk janë ndëshkuar. Apeli im është që të gjithë t'japin dhëgëri. Historitë të vrarëve dhe të zhdukurve në kufi nga regjimi komunist janë nga më të rëndat dhe më çnjerëzore duke arritur deri në përdhunimin e kufomave. Sot pas 30 vitesh, kriminalët e ardhershëm vijojnë të jenë të lirë.